Por shëndetje, vazhdojmë sot me një detyrë tjetër, 276. Të gjindet gjitha përgjithme e ekuacionit diferencial, pra y sekundum plus y baraz me një thyje për cosinus x, të gjindet pasaj zgjidhja partikulare që i plëcon konditat fillestare, y prej 0 është barazim me 1 dhe y prej 0 është barazim me 0. Sot jemi 23 maj 2024. Ekuacioni diferencial jo homogen, zgjidhjen e përgjithshme e kërkojmë zgjidhjen e pjesës homogjene plus zgjidhjen e pjesës partikulare. Pjesa homogjene e barazoj me 0, y sekundum plus y baraz me 0, ekuacioni karakteristik k në katror plus 1 është baraz me 0, k-ja është baraz me minus 1, pra edhe k-ja është baraz me plus minus rënja katrore e minus 1, që është plus minus i. Zgjidhja e pjesës homogjene është cëni cosinus beta x, pra është cosinus x, plus c2 sinus beta x, po beta pasi është beta është 1, edhe kemë cosinus x. Edhe këtë detyre zgjidhet me metodën e variacionit të konstanteve, pasi që cosinusi nuk është në numërus, po është në emërus, kjo zgjidhet me metodën e variacionit të konstanteve. Zgjidhen e pjesës homogjene, që sa e pjesës partikulare të është, e kërkojmë në formën prej zgjidhjes homogjene, duke i supozu c-nishin si funksion të x-it edhe c-dyshin si një funksion u2 prej x-it. Pra i thëmë zgjidhja partikulare është e barabart me u1, përthejmë vetëm u1 për hak të shkrimit, se nën kupto që u1 është funksion për x-it. Pra u1 cosinus x plus u2 sinus x. Tani, për një zgjedhje u1 edhe u2 e shkruajm sistemin e ekuacioneve, që është thotë u1 prim y1 plus u2 prim y2 është baraz me 0, edhe u2 prim u1 prim y1 prim plus u2 prim y2 prim barazi me tash e kem një thyje për cosinus x. Kur ti krahasojmë këto me këto, atëherë çka është u1 y1? Y1 është cosinus x. Çka është y primi? Është derivati cosinusit, është minus sinus x. Shka është y2 është sinus x, shka është derivati i par i y2 është cosinus x. I zavancojmë tash y1, y2, y1, y2 në ekuacion. Edhe këthemi, u1 cosinus x plus u2 minus sinus x është barazi me 0, edhe kem u1 prim y, jam falë, se y2 që nuk është minus, po është vetëm sinus x. Sinus x, është mirë studenti, se gabime ndodhën janë njerëzore, po me kontrolu vetë vetën, shpesh herë më këthyn hapat një dy të masë edhe me këshyrë a jem a jem të shkuar. Si të më hëndë që tash në vend si të dyshit këtu, unë e shkruajta unë i primin. E tash që tu është minus sinus x plus u2 prim, shka është derivati i sinusit është cosinus x, e kjo është e barabart me një thyje për cosinus x. Kjo është një sistem i ekuacionin me dy të panjora, ku të panjora janë u1 prim u2 prim, këto mui me zjedhë me cëllat do metoda, pra i thëjmë pi, pi ekuacionit të parë, nga ekuacioni i parë, për të thëjmë u një primin
cosinus x eskrim minus u dy prim sinus x. Pra unë primin është e barabart me minus u dy prim sinus x dyje për cosinus x. Ekuacionin e, kur ta zavendësojmë në ekuacionin dy këtu, del minus unë prim, ja, minus unë ishe, unë primi, shashe një primi është klapa, minus u dy prim, herë sinus x dyje për cosinus x, herë, që kemë këtu, herë sinus x, plus u dy prim cosinus x, është barazime një dyje për cosinus x. Vazhdoj detyrën me zgjedhë, tash të shkojmë, i thojmë, minus herë minus, është plus, edhe kemë u 2 prim, sinus herë sinus, është sinus në 4x, thyje për cosinus x, plus u 2 prim, cosinus x, barazime një, thyje për cosinus x. E më si përbash për cosinus x-in, për nishën e cosinus x-in, për cosinus x-in, e shumëzoj barazimin me cosinus x, edhe del u 2 prim sinus në 4x plus u 2 prim cosinus herë cosinus është cosinus në 4x është barazime 1. U 2 primin e nxjerrim përbashkët e kem sinus 4x plus cosinus 4x është barazime 1. Edhe tash, kjo është identiteti themelor trigonometrik, sinusi plus kosinusi në 4 është barazime 1, pra u 2 primi është barazime 1. Tash, kur u 1 primin, këthejmë e zavendësojmë të barazime 1, haku kem, tash, që ke u 1 ishi barazime minus u 2 thujë parazime 1, pra del, u 1 primi është e barabart me minus sinus x thujë për cosinus x, apo minus tangent x. Tash, ne si detyrë, do mos si detyrë, e patëm me gjithë tash, shka ke uni që funksion për x, e dy që, për jo derivatet të tyne, pra për me gjithë derivatet, dohet me integru, pra i thëmë, u dy që është e barabart me integral i dx-it që është x, edhe uni që është e barabart integral i minus tangenti është sinus x thuje për cosinus x dx, me metodën e zavendësimit, i thëmë, cosinus x-it e zavendësojmë me t, minus sinus x dx është barazime dt, edhe unë ishi është e barabart me dt thuje për t, është ln i t-es, apo ln t-ja shka është cosinus x. Pra e gjetëm unë ishin, e gjetëm u dyshin, edhe këthemi e zgjidhëm partikulare, pra zgjidhja partikulare është ke unë cosinus x plus u 2 sinus x. Shka është unë ishi? Unë ishin e patëm lënë i cosinus x-it, pra e thëmë lënë i cosinus x-it herë cosinus x plus u 2 shike x, x herë sinus x. Kjo është zgjidhja partikulare. Tash zgjidhja e përgjithshme e ekuacionit, pra është zgjidhja e pjesës homogjene plus zgjidhjes pjesës partikulare, pjesa homogjene ke c1 cosinus x plus c2 sinus x, plus zgjidhja partikulare është që kjo, muj me regullu, mi thonë cosinus x herë ln i cosinus x-it plus x sinus x. Tash, masi e bërë zgjidhjen e ekuacionit, do më honë formën e përgjithshme, tash, pastaj të zgjidhë një zgjidhje partikulare që i plëcon qëtë konditën fillesore, që y-i p0-os është barazime 1 edhe y-i. Që kjo është funksioni y-i, tash neve në vynë edhe y-i primi. Që është y-i primi? Vetëm e derivojmë këto. Derivati, do më honë, e gjojmë derivatin e kësaj, edhe thëjmë minus c1 sinus x, kosinusit, plus c2 kosinus x, plus, tash që kjo është
integral skulle man få i përbër u herë v. Derivatit parit herë dytë plus i derivati edhe i thëmë një klapishë, derivati kosinusit është minus sinus x herë ln i kosinus x-it plus kosinus x herë sa është ln i kosinus x-it është një thyrë për kosinus x. Një thyrë për kosinus x herë derivati i kosinusit që është minus sinus x. Se kjo, do më thonë, nuk është x, po është zgjidhja me metodë zamencimit. Pra kemë kosinusi me kosinus shkon. Pra kemë, tash e kemë plus, edhe kjo e njëta. Kemë derivati i x-it është x sinus x plus x herë derivati i sinusit është kosinus x. Për regullojmë edhe qëta edhe pak, tash pithojmë, y prim është e barabart minus c1 sinus x plus c2 cosinus x. Kjo është minus edhe plus është minus edhe kjo minus këtu e kje minus sinus x herë lënë i cosinus x-it plus ne. Do më thonë, minus sinus x-it edhe qëtë minus sinus x-in i kemë qitë për para, edhe këtu ka dalë ln i kosinus x-it plus 1, edhe thëmë plus sinus x plus x herë kosinus x. Tasht, e shkujmë y-lunin prej 0-ës. Shka është y-lunin prej 0-ës? Të kjë barazimi, po thëmë, tasht se di me numra që i kena shënë 1, 2, 3, po pithëmë të që të reshi, edhe që ti na pithëm 4, të barazimi 3, dhe më të dhe barazimi 3, për x-in barazimi 0. Tash, të barazimi 3, shkojmë edhe x-in e zavendësojmë 0. Kos, duke di, tash që kosinusi i 0 shkallëve është 1, ndërsa kosinusi i 0 shkallëve është 0. Pra, kër shkojmë të rrethit trigonometrik, kër është kandi 0, kosinusi është 1, sinusi është 0. Edhe tash që thujmë, c1 herë, që të jemë, tash c1 herë kosinusi i 0 është 1, plus c2 herë sinusi është 0, plus, tash e kemë, kosinusi është 1 herë, kosinusi është 1, lënë i nishit është lënë, i nishit është 0, kjo bjen herë 0, bjen 0, plus 0 herë diçka është 0, pra kemë, c nishi plus është barazime, shka ke y pi 0 është, që ku kemë konditën filesore, y pi 0 është 1. Pra, y pi 0 është 1, pra c nishi është barazime 1. Ta shkujmë të barazimi 4, të jo që është derivati i par i zgjidhës përgjithshme të ekuacionit diferencial, edhe këtu tash e zavendësojmë, tash x-in 0. Sinusi 0 thamë është 0. 0 plus. Si, kosinusi 0 është 1, pra kemë c2 minus. Sinusi i 0. Sinusi 0, si tjenë? Sinusi si tjenë sinusi 0 është 0. 0 herë diçka është 0. Tash sinusi plus sinusi 0 është 0. Plus x i 0 është 0. Këtë u do një 0. Ndërsa derivati parë është barazime 0. Vetëm ta këshim kështu mos kem gabu diçka. Se ka mundësi dhe 0 më ku nuk është në farë derti malë. Po vetëm ta këshim kështu. Kërë kemë gjithë derivatin e parë. Kosinus minus sinus, i sinusit kosinus, derivati i kosinusit është minus sinus herë lënë, plus kosinus herë derivati lënës herë gërë minus sinus, minus sinusit dhe për para, lënë kosinus x-it plus 1,
sinus x kvadrat sinus x zero është mi tash derivati x një herë sinus x plus x herë cosinus x mirë është, pra c dyshi është barazim me zero edhe e kemë zhjetë tash të zhjidhja e përgjesme është e barabartë vetëm të c njëshi ja i japëm vlerën një c dyshi të blerën edhe i thëmë zhjidhja e përgjesme është e barabartë me c njëshi ke një herë cosinus x plus c dyshi është 0 herë 2 është 0 plus cosinus x lënë i cosinus x-it plus x sinus x. Në qofë se nuk e kemë bu në i gabim, që mërë me ndodhe më kërë në këmë gabim, po kryesore, se e curi që kja është e curi jasë gjithës problemet. Ju falem dhe për vëmendje, shifëm në video tjerë në skarimet të tjera.